Bukurimi sërish transmetimin tonë drejt për drejt, ndërkohë që si gjithmonë në 20 minutat e fundit të transmetimit tonë të ditë Arena Ora News do të jemi me të ftuarin e ditës. Dhe sot jemi me një artist, këngëtar i cili vjen për herë të parë tulet me ne dhe të diskutojmë mbi të ardhmen, të reja dhe gjithçka tjetër që do të ketë në planet e tij. Është Elson Brau, të cilin e mirëpresim këtë moment në studio. Mirëmëngjes Elson, faleminderit që je pjesë e ditës së sot. Mirëmëngjes. Dokoj që Claudia mund të kapi telefonin për një mesazh. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes më së ardhmë. Ishte gjeta. Elson, ne do të kemi gati për ty një material të përgatitur në formën e inserti për t'treguar më shumë detaje për gjithatë që na ndjekin apo të njohin sot për herë të parë. Gjithmonë katëri, gjithmonë e ke parasysh vetë kjo fushë kështu është. Ndërkohë që ndjekim insertin për të kuptuar më shumë se cili është Elsoni dhe çfarë ka realizuar deri më sot. Elson Braha është një nga këngëtarët jo pak të njohur për publikun shqiptar. Për herë të parë ai ka filluar lidhjet me muzikën në moshën 5 vjeçare, ku dhe ka studiuar për piano. Për vite me radh, ai është përkushtuar botës së muzikës dhe në qershor të 2015-s ka publikuar videoklipin e tij të parë me titullin Emrin Tënd. Në shtator të 2015-s, Elsoni ka marrë pjesë në këngën magjike ku u prezantua me këngën Me mua a vjen. Vetëm ti më nuk e don. Miru pafshim smata sonja. Në datën 5 maj të 2016-s ka publikuar videoklipin I thyer dhe në shtator të 2016-s Elsoni ka marrë sërish pjesë në këngën magjike, ku ka ardhur me këngën Mi Ninia, e cila është pritur mjaft mirë nga shikuesit. Por dëshira e Elsonit nuk mbaron këtu. Me sa shohim, ai ka një shpirt mjaft konkurues, pasi në dhjetor të 2016-s, ai ka marrë sërish pjesë në festivalin e 55 të radio-televizionit shqiptar me këngën Edhe një herë. Në tetor të 2017-s, Elsoni merr pjesë për herë të tretë radhazi në këngën magjike, me këngën e tij 23. Elson, sigurisht edhe ata që na ndjekin në këtë moment janë shumë kurioz se si Elsoni e ndjeu veten, që ka prirje për këngë, si ishte kjo rruga, që nuk është gjithmonë shumë e lehtë, që gjithmonë do atë supportin, që një herë vetëm do nxirrësh nga xhepi për t'u lançuar e më pas do marrësh ato feedback. Si nisi gjithë karriera jote, e thënë me pak fjalë? Karriera, do të thënë, ideja është që unë kam studiuar, siç e pam vetë në insert, kam studiuar për piano, 8 vitet e shkollës fillore dhe më pas e pash që piano nuk ishte ajo që unë vërtet doja të bëja dhe doja të isha pjesë e skenës dhe aty mendova thjesht të përvoj dhe kam përvuar me Nina Mullën, kam bërë mësimet e para dhe ajo pa që në zërin tim ishte një zë prej tenori. Se faktikisht unë aktualisht jam edhe në teatrin e operës baletit, solist, tenor, dhe aty pastaj filluan të merrja mësime dhe rruga një artisti fillon që herët dhe vazhdon deri në moshë shumë të madhe dhe gjithë kohës është në mësime sipër. Nuk rresh asnjëherë së... E kuptoj. Do të thonë tua si spunto është më shumë Nina Mula? Si spunto isha unë. Spunto tipon, bashkë me të besoj cilat të të nëzorë vjërat. Ajo ishte e para që spikati vokalin tim. Dhe pas ta i fillova të punoja, unë kam punuar me shumë të tjerë, kam bërë Akademinë e Arteve dhe kam baruar në 2010-ën, më pas projekte në Greqi, kam pas projekte në Itali, kam bërë mësime në Itali, dhe në momentin që unë nuk theva në Shqipëri, mas Italis, mendova pse jo të prek edhe muzikën e letë. Dhe aty ishte spunto që unë mora për muzikën e letë dhe fillova të bëja dhe klipet dhe
merja pjesë në këngë magjike, duke mos harruar pjesën e muzikës klasike, sepse unë atë e nisa dhe vazhdoj edhe kësaj dite. Më mirë në Shqipëri apo jashtë saj, të tipit Greqi, Itali, po e gjenë vetën ti, Elson? Të duke si më tregu këtu është pak i egrë në thonjë, dhe me thonjë që nuk është se mjafton që të kesh një zëtë mirë për të përkën këtarë, në? Kjo është ajo që është realitet? Unë kam përshtypjen se ku do është e vështirë. Në qofë se këtu është, jemi një vëndi vogël dhe, okej, do të lufto shumë, por më sarrojmë që dhe jashtë ka shumë të tjerë, ka, dhe me thonjë, shumë këngëtarë që duan të luftojnë, në basë edhe më egrë se ne, por mendoj se në qofë se do bëja diçka më të madhe, në basë mund të ishte edhe jashtë. E kuptoj, a ke dëshirë të dirë se si do tjetë fatë jo të tarpën? Jo, a ke dëshirë, neve dhe bëjmë gjithmonë. Neve bëjmë gjithmonë, po, në thuaj pak dhe shenjën, dhe do të marrësh vesë që do të visë shumë shpejt. A, oke, unë jam peshorja. Peshorja. Ermes, kemi një peshori në studiu që javën e kishte mirë me sa e pashun. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Qa bone si kallarës. Qa bone si kallarës. E pej që këtë djallis është gëgja simpatik, Zogo. Ty edhe mund të të binit fikët, për shëmbu. Daj të shof 2 minuta, pej të shof 2 minuta të makinave e. E, shive pak të makinave e, gëpton të shim. Që ja, tani ty do të bëhet një super parashikim. Pa, e të shishë i shofë, për kemi fatin në me. Për Zogu, se si që ka këshon mirë qapone dhe, si e. E të shikim se si do ndryshoj Zogu pas i pa Elsonin, me qënë se Dajana eftoj të shikon dhe. E me qënë se Dajana e nëziti dhe isha spun të. Planet për një këngë tjetër, ose, shiko, për para kësa i shkojmë të kjo pyetja, më mirë një videoklip, apo më mirë pjesëmarrës në një koncert? Festival. Në një festival. Atëherë, të dyja kanë bukurinë e vetë. Momentin që nxjerrë diçka tënde dhe klip, mundohesh t'japësh maksimumin, t'japësh idenë tënde, atë qëfar ti percepton dhe kurse në i festival është gara që të bënd të jesh luftarak dhe i në fund dhe mundo është mishëm e shpirt të arrisht sa më e kuptar Zoga e pejbiri e papuqi e pash e pash të makina kërkojnë djesim se përshka këto terenit në një që loqet mos i shofë të gjitha i gjëra se është terenit vështirë dhe ndonjëherë bë një parashikim ndonjëherë bë një parashikim sepse mua mi tregon Zotit sa gjëra ndjej dorën e Zotit mbi kokë në këto momente ti ndjen dorën e drasës mangut zemër se Zotit është që më i mam ndjej dorën e Zotit mbi kokë Zotit para në nga mbrapa kur mos e harroni. Jo, nuk e harroj. Zoti e të parë? Nuk e harroj, se është e a parë që ti e nga mbrapa dhe ju nga para. Ne të gjithë, jo unë, po të gjithë janë nga mbrapa, edhe ti e nga mbrapa, zoti para? Unë nga mbrapa rri, gjithë kozë. Ashtu. Po ti që e nësë para? Të gjithë janë nga mbrapa. Unë ti dhe të gjithë njërë, lutemi dhe për ulemi, para të madhit, zotë. Ndërko, që farë shenjë kishtë djali? Unë ti dhe Kasandra java për ty do të nisi shumë barë. Nuk e di, po unë shofë se ti ke hargju shumë lekë këta ka. Êshtë e vërtit, Elson? Po, të shi. Ashtë. Se mos ti kemi hargju. Dhe gjo, por, kësi që i hargjon këto lekë, pra, me njërën dorë jep, me tjetërën i merdje. Kjo e ka zemrën shumë të barë, ta dish. E ka zemrën shumë të mirë, kjo është shumë kavalierë. Një, nuk është që një kej, më falë, dyste njështë e ke numër në këmbës për? Si? Dyste njështë e ke numër në këmbës? Dyste njështë. Dyste njështë. Jo, jo. E kam i qikë. E kam i qikë. Qa numër një ke? Tipi 24, 23. 26. 26. Uaaa, këti. 21, e pas. E, ti qikë i këshu. Dhe gjërë mua, kë ke një shok një mashku me numër këmbe 20-21 që deri dje e ke konsideru shumë tafërt dhe ta sheke në liminua nga jeta jote sepse shumë të shoqëristë të kanë zhgënyër. Po, se ozisht ta sheke pa numër këmbës të numër këmbës. Tjetër, diqka si gjëmë numër këmbës që tje që numër këmbës. Zemra jote ka fiuar të rahi për dika.
Për shumë? Dhe ti? Je i dashuruar e sa? Unë aktualisht jam singer. Nuk... Êshtë singer, do më thënë këtar. Dhe gjo, por unë shofë që ti ke ndjenja shumë të forta. Dhe mos më gënje mua. O, jo, jo. Aktualisht jo. Aktualisht nuk ka, është bosh. Atëherë, ky do të ketë ndjenja shumë të forta. Gjatë muajt maj, ky do të njihet me dikë që mund të themi se të mund të përjetoj një histori shumë të fort dashurie. Okay. Pse? Okay. Sepse flirtet më të çmendura ndodhin gjatë verës. Puçi puçi me mua. Jo ska rushi rushi të dua. Pra, ky do ta njofi një person dhe do të përjetoj çaste shumë të bukura me shëndetin e shof mirë, puna përgjithsisht qet me karrierën e shof në ngritje. Mirë, je çaketi as i gjës ke. Mashallah. Si është ajo si thot kallashi, mamim ka bo për mashallah. Pra, me shëndetin mirë, jeta sentimentale, me shpinë, pse je grindi çik me këto shtëpis, do të tregosh të vërtetën. Jo, këto ditë fundit si kam pasë, kam qenë me turne, me teatrin e operës dhe. E pra, s'kam pasë më përpara je grindi çik, stop grindja, duhet hapësh rrugë vlla 1 dhe të hapësh kraun në trafik 2. Nuk na the tani, je i dashuruar apo jo? Jo. Aktualisht jo. Je singer dhe single? Single, të dyja me së. Okej, të dyja me së jo, se fillojnë shumë gjëra me së. Jo. Të këto të dyja thash. Po s'u për sot do erdhi nga ekrani. Erdhi nga ekrani u fut dhe të shpjegon mirë për ballë. Çfarë ja? Ëh, Zogu, e di çfarë tha Ilsoni për ty, tha shumë parashikim të sakta bën ai Zogu. Ja ka fut kod 300-200. Ja ka fut kod që nga numri i këmbës. Ja, unë gjithmonë ja fus plot. A si thuj një gjë të saktë, paktën që të besoj se bie. Po, saktë. Po, thuj një gjë të gërm. Nëse ai nuk i pranon në shpun tjetër, po unë i them gjithat sakta, çfarë thotë ti më? Ka shans. Po se pranon ka numrin e këmbës më. Po, çfarë them unë është shumë e saktë, si 1 dhe 1 bëjnë 2. Ati kam po të dal gjitha maje me çfarë po them unë ty sonte. Sonte. Sa e ka të që sotë është për në mbrëmje. Ky ishte parashikimi im për këtë djalë, nuk kam çfarë të them atje. Në gërmë, gjej një gërmë, Kur e pe Zogu në ekran, si të duk? Të duk djalë simpatik? Po, mirë më hajt kalon, vjen finale. Kalon, papa. Faleminderit. E mira s'ka fund. Ja, na diferencë. E mira nuk ka fund zemër. Cilësia na diferencon. Dhe me këto fjalë, unë nuk kam qëfar të më të më të më të që të diferencon, nuk kam më qatë tuar. Kam vën pikat më rofshë, në knaqë. Kalofshit bukur. Rikthehemi, vim në realitet, se ishim në botën e Lizës. Surreale. Lizës tonë Hermes. Ua, Liza do e trajë. Ba, e bukur. Në botën e qudirave. Liza në botën e qudirave. Liza. Okej, Elson, do më thënë, sa klipe numërojmë për te aktualisht që po flasim? Janë dy klipe. Tani në planet e tua të shpejta ndonjë gjë? Jam duke menduar për diçka të re. Ke materialin gati këngën apo? Akoma jo, por jam duke menduar për të bërë diçka të re. E kuptoj. Me cilin nga kompozitorët bashkëpunon zakonisht? Unë nuk kam bashkëpunuar për projektet e fundit, kanë qenë me kompozitorin Adi Hila. Dhe realisht Gjerasin ta përshëndes se kemi bërë punë të goxha të mirë dhe ndiem goxha mirë me atë si kompozitor. Po atëherë, domethënë gjatë projekteve në vijim do shikoj me kë do. E kuptoj. Ke realizuar një bashkëpunim? Ke menduar ndonjë bashkëpunim? Po, e kam menduar dhe këtë dhe shpresoj që ta arrij diçka. Por që më mirë t'ja lem kohës se është. Të gjitha ardhmen tënde e ke fokusuar dhe ke menduar në Shqipëri apo ndodh që ndoshta një ofertë mirë diçka tjetër mund ta braktisë? Atë un aktualisht duke qenë Ç'kemë se mytë të robi. Niku Bey. Duke qenë ishte koll. Okay. Se kush po na ham sysh? E hëngër dheri. Ashtu do. Se ti je peshori, ti je natyrë serioze, po ke përballë dy karagjoz. Jo, mundojmë që të gjejë të balancën. Që të gjejë balancën, po. Atëherë, ideja është... Të qimi lëngodhur dhe qeshë. Po mirë, të paktën nuk del pa gjo. Mundohu. Jo, pa gjo s'ke përdal. Ideja është që një projekt i dystënjishme...
Pas ke këmbën nga që jetë shumë i gjatë. Po normal, do bazament trupis është. Me 21 fillot me rera. Unë shkreta që kam 36 as nuk, ë? O zok që da ke bërë, o zok dhe. Po. Në zore komën, po. Ishi që eshe që të nëzora nga peshore? Gjithë nga vetja. Gjithë balans, gjithmonë. O e që dhe, disha isha kurios të të... Jo, për që po freestyle, se jenë në përmë qëndesë. Ta them. Po, shuaj, shuaj. Ideja është që në momentin që mund të kem një ofertë shumë të mirë, normalisht për jashtë, normalisht do të mendoj shumë mirë, dhe duke qenë pjesë edhe e organikës së teatrit Operës dhe Baletit, detyrimisht jam i fokusuar dhe në muzikën klasike shumë, biles unë dje vetëm dje kam ardhur nga Korça, se kishim një turne me operan Flauti Magjik, dhe mundohemi të bëjmë gjatë gjithë kohës turne, duke qenë se edhe teatri është në rekonstruksion. A mendonë, Elson, se pagueni për aj sa e meritoni? Sepse, tani, duhet i krahasojm pak me Europën. Aji që është në opera, ka tjetër... Edhe kushtet vetë në cilën aji punon janë të tjera? Aktualisht, ne jemi transferuar në një vënd tjetër, jo në teatrën që kemi pasë, për hirtë të rekonstruksionit, dhe janë momente normalisht të vështira, provat, duhet punoj me orare të zgjatur, sepse salat janë shpesht të zëna, por që mendoj, momentin që do rekonstruksohet opera, do ketë shumë stabilitet, si në prova, si në çdo gjë, mendoj. Dhe do bëhet, aktualisht ka filluar të vi një frymë europiane, dhe drejtoresha jonë është duke e parë këtë gjë, dhe shumë mundohet që të bëjë maksimumin për atë që... Ok, faleminderit Elson. Në fakt... Juri, mos folë më. Ok, zi, flasi në kufje, Bezi, do tani që nuk di gjë kjo gjë. Faleminderit Elson, ne të urojmë shumë suksese. Në fakt, njerëzit e talentuar, si puna jote, që kanë mbaruar shkollë tamam për muzikë e gjithçka tjetër, pra që jo vetëm është një këngëtar, por e ka studiuar e gjithçka tjetër, ne të urojmë vërtet shumë suksese. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ishte me Elsonin, të dashur miq, ne kemi përritur në fund të këtij emisioni, do të kemi sërish nesër në orën 8 të mëngjesit. Mos harroni Instagramet tona, Besimi Metani dhe Diana Vis Shabani. Deri atëherë, tung. I'm a little unsure how it got so complicated. If I let
you everything, no, I can't stop.